Dy katunarët e Surelit bëhen bashk, Rama drekon pranë shtëpisë të tij dhe ka dy fjalë. Këtë të diel, kryeministri Edi Rama duket se ka preferuar të qëndrojë në Tiranë dhe ka drekuar në restorantin e njohur pranë shtëpisë të tij në Surel. Ka qenë vetë kryeministri ai që e ka bërë të ditur këtë gjë me një foto në Instagram. Gjatë drekës, Rama ka publikuar një foto me pronarin e restorantit Ismet Shehun, i cili, si duket, e ka shoqëruar në këtë drekë. Kryeministri të rreqë vëmendjen teksa e quan veten dhe biznesmenin katunar. Ne katunarët e Surelit i jemi shumë krenar për Cerenin, një nga restorantet më të mira në Shqipëri, ku Ismeti ka derdhur tër pasionin e mjeshtërinë e tij, pasi u rrit si emigrant e kreu studimet e larta në Londër për gastronomi e turizëm, dhe bashkë me familjen ju përkushtua kësaj si përmarjeje shembullore me 40 të rinj të punësuar nga zona, shkruan në Rama.